Të gjithë gratë dhe vajzat që duan të kenë një karrierë të suksesshme, mund të zgjedhin që të krijojnë familje edhe në një moshë më të madhe. Me përparimin e shkencës, prej vitesh është e mundur ngrirja e vezëve. Procedurë kjo që ofrohet edhe në vendin tonë. Mjeke obstetër ginekologe e Spitalit Hygeja, Otilia Dekovi, thotë se kërkesa e grave për këtë procedurë është rritur vitet e fundit. Mirë po, problem që ndronë që kujtohen shumë vonë. Ajo thotë se ngrirja e vezëve për para moshës 30 vjeç është më efektive. Ngrirja e vezëve nuk duhet shihet si një moment për të shpëtuar në fund, ta quajmë kështu në thojza. Dhe më thënë, jo po mikën koha dhe duhet ngri vezët. Vezët, në qoftë se ke plane për të mos pasur një shtatë zanit e afër, po përvazhduar një karrierë në kohë më gjatë, vezët duhet ngrirë në një moshë që të jetë sa më e favorshme. Dhe unë do thosha që kjo moshë të jetë nën moshën 30 vjeç. Për arsye sepse mosha e ngrirjes së vezës është në të ardhmen dhe një sukses më i lartë për procedurat që do t'i nënshtrohen të fertilizimit in vitro. Sa më rritet gruaja në moshën kur i ka ngrirë vezët, aq më të suksesshme do jenë të procedurat. Raste të cilat vijnë tek ne janë raste si thosh në moshë mund të them nga 38, 39, 40, pra që e kuptojnë që nuk ka më kohë dhe duhet ngri vezët. Jo pse nuk mund të ngrihen vezët në këtë moshë, por gjithmonë duhet kemi parasysh që të përcillet kjo informacion që veza është do jetë nesër aq më e suksesshme në procedura që do të nënshtrohet nëse gruaja do jetë në një moshë sa më të re. Këshillon për të gjithë vajzat që në të 20-at e tyre të kryejnë analizën e potencialit vezorial. Akoma ndoshta nuk ka një ndërgjegjësim të pjesës së femrave të cilat duan të ushtrojnë për një kohë më të gjatë karrierën e tyre dhe nuk kanë në planet e afërta të tyre një realizimin e një shtatzanie, është shumë, shumë, shumë e nevojshme, është shumë, do t'ishte gjëja e duhur që të shkonin pra një mjeku ginekolog dhe të bënin një vlerësim të potencialit të tyre vezorial. Mendoj që nuk është gabim të futet kjo dhe si pjesë e atyre që quhen check-upet rutin për femrat, sidomos për ato që nuk kanë një shtatzani në planet e afërta. Si pas mjekes, është shumë e rëndësishme që procedura e ngrirjes së vezëve të bëhet në ambjente të sigurta dhe nga specialistë të fushës. Gjithmonë, kur një grua do të bëjë ngrirjen e vezëve, duhet ta bëjë dhe të zgjidhë ta bëjë këtë procedurë me njerëzit e duhur dhe institucionet e duhura. Ka shumë rëndësi mënyra se si ti e stimulon një grua për të realizuar procedurën e marrjes së vezëve. Ajo grua do ta bëjë atë procedurë dhe do të maksimalizojë shanset dhe numrin e vezëve që merr nga kjo procedurë. Sigurisht që këtë duhet ta bëjë njerëz kompetent në fushë dhe njëkohësisht duhet bëhet në institucione të sigurta. Dhe ruajtja e vezëve pastaj mund bëhet për vite të tëra. Në Spitalin Hygeja në klinikën e fertilitetit ofrohen të gjitha shërbimet që u vinë në ndim çifteve për të krijuar familje. Aty do të gjeni mjek të specializuar, të cilët kanë kryer ndërhyrje mjaft të suksesshme. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.